Nuk ka votim qetësi, ju lutem, është bërë në kuvendin e Republikës, e që ka qenë kriminal, e ne nuk e kemi kundërshtuar edhe denoncuar. Ju lutem, policia bre. Slušite, ja nisam baš kurva da vi mene možete tako da isplatite. Ja to nisam ni rekao. Ja samo hoću kažem da ste vi meni malo više dužni od tri bedne plate posle 7 godina zajedničkog života.